Ky i fundit është arrestuar nga policia në operacionin e koduar Kamerun. Çdo ditë në hapësirat informative shikojmë goditje të krimit nëpërmjet arrestimeve dhe kaq na mjafton si lajm, por ora na shkalojmë një pjesë të rëndësishme, sekuestrimin e aseteve kriminale që personat e ndaluar disponojnë. Në analizën e punës së policisë së shtetit për vitin 2014, ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri deklaroi se shuma e aseteve të sekuestruara kriminale kapi shifrën e 19 milion eurove, një pasuri jo e vogël, por që duket se asnjë qytetar nuk ka informacion se ku shkon kjo pasuri, kush e menaxhon, cilën rrugë përshkon dhe rreziku i abuzimit me të. Kam dëgjuar çfarë bëhet në Perëndim. Jemi akoma, domethënë, në momentet e para kur këto asete mlidhen. Se ku do shkojnë, çfarë do bëhet, është për të parë besa. Është akoma herët. Megjithëse duhet flitet, duhet të dim se çfarë do bëhet. Keni dijenin se si menaxhohen këto asete, ku shkojnë? Nuk ket neve. Shkojnë para për zhepin ato, jo për shtetin. Ti ke dijenin se ku shkojnë këto asete? Lutem bile, se punoj vetë polici. Varet kush i menaxhon. Nëse menaxhon mirë, do vinë të intereston. Po s'u menaxhon mirë, nuk shkojnë për ne, shkojnë për tjera gjëra pasaj. Nuk e dim se këto lek do i shkojnë qytetarëve. Pjesa tjetër pasaj që janë asetet të sekuestruara janë pasuri. Ngelen shtetit, gjithsesi pjesën tjetër se di. Ke dëgjuar ndonjëherë në ekran të flitet, të sqarohet, të hidhet dritë mbi këtë procedurë, mbi këtë menaxhim të aseteve kriminale? Faktikisht jo, asnjëherë. Çenulluan nisi të hedhë dritë mbi të vërtetën e menaxhimit të kësaj pasurie për të arritur në destinacionin e saj final, por askush nuk e mori përsipër të prononcohej përballë kameras për këtë çështje. Për të mësuar më shumë se si menaxhohen asetet e sekuestruara kriminale, ne biseduam me disa prokurorë. Por prokurori i përgjithshëm Adriatik Lalla ka lëshuar urdhër të prerë që asnjë prokuror të mos prononcohet për mediat për asnjë lloj çështje. Për të folur për këtë çështje, Çenulluan bisedoi me telefon me drejtorin e drejtorisë së përgjithshme për parandalimin e pastrimit të parave, Gent Gazheli, por ai na u përgjigj se ka të ndaluar me ligj të prononcohet për mediat. Çenulluan bisedoi me disa prokuror, emra të njohur në këtë fushë dhe jashtë kameras. Ata pranojnë se me pasurinë e sekuestruar kriminale abuzohet, si në shifrën e përcaktuar, ashtu edhe në menaxhimin e saj. Ne biseduam edhe me ish-kreun e shërbimeve sekrete Fatos Klosi për të zbuluar diçka nga gjithë kjo errësirë e zyrave shtetërore. Shteti për çdo gjë është i detyruar të jetë transparent, përveç atyre informacioneve që cënojnë sigurinë kombëtare. Jam i sigurt që administrimi i pasurive të grumbulluara nga penalitete mbi krimin e mëtetar nuk hynë në këtë kategori, absolutisht. Për kundrazi, shteti duhet ta bëj që t'i shërbej qëllimit për cilin është vendosur, duhet ta bëj sa më transparente. Që duhet të rregoj gjithë vetë shikoni. Pasuria që ju mor, këtia u bë kështu, kjo shtëpi u bë qerë dhe kjo shtëpi u bë shkollë, kjo tjetra u bë kështu dhe ai ka humbë zotë drejt mbi këtë. Në këtë kuptim duhet të jetë super transparente, bile të mendohet mirë se çfarë do bëhet me to. Me gjithë refuzimin dhe mbylljen e dyerve për të mos bërë transparent si detyrim ndaj qytetarit, Çenulluan nuk do të ndalet për të mësuar se çfarë bën shteti me pasurinë e sekuestruar kriminale.